الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بريسي مأمون ذهب راو مأموني نيغا بريسي تاباسيت كيشتا نيكشيل نيتوبيم كو ديسكوتوهشين تشتي أكاديميكا إيديش بهشين أذا بولاميكا نيهير هنك تكشيل باشك من نيرز دتير نيبور هبرا me robe të bukur, me pamje të hishme, me arom të këndshme, filloi të fliste dhe fjalët e tij ishin me oratori të madhe. Kur këshilli mbaroi dhe njerëzit po largoheshin, Mamuni e thërret dhe e pyet, a je hebre? Tha, po. Prisi i thot ati, nëse pranon islamin, do të nderoj dhe do të dhuroj çfarë ke dëshirë e premtoj me të mira. Hebreu i thot, jo, nuk e braktis fen time dhe të baballarëve të mi, pastaj u largua. Pas një viti, vjen Hebreu si musliman të këshilli halifes, flet për dijet e islame, në fik dhe në hadith, dhe flet shumë bukur. Kur mbaroi këshilli, Mamuni e thërret, e i thot, a mos e ti a i shoku jon që në ka vizituar një herë? I thot po. I tha, cili është shkaku i pranimit të islamit? Hebreu i thot, kur u largova nga këshilli juaj atë ditë, doja t'i vija në prov këto fe të cilat njerëzit i besojnë. Dhe unë e kam shkrimin e bukur. Mora një bibël dhe e shkruajta në tre kopje. Shtova dhe paksova në to dhe i futa në kishë. Dhe ata i blen këto kopje të Biblës prej meje dhe asë nuk u munduan t'i lezonin vetë dhe t'i korrigjonin mos kishe ndryshime. Pastaj, mora dhjatën e vjetër dhe shkruajta tre kopje, shtoba dhe paksova në to dhe i futa në sinagogë dhe ata i blen kopjet që bëra dhe asë ata nuk i lezuan dhe i korrigjuan. Pastaj mora Kuranin, shkruajta tre kopje dhe i futa tek ata oratinët që shkruajnë Kuranin dhe i shmëndajnë. Than ata, nuk i pranojmë ato deri sa t'i lezojmë dhe t'i korrigjojmë. Zbuluan gabime, shtesat dhe mangësit që kisha bërë, i dogjën ato dhe për pak më vranë, atëherë kuptova se ky libër është i ruajtur prej Allahut të madhëruar, dhe ky ishte shkaku i pranimit të islamit.